gjërat e vajzave që meshkujt i adhurojnë, por bëjnë sikur nuk i pëlqejnë në syrin tonë. Komedit romantike, thashe themet, produktet kozmetike besohet të jenë ekskluzivitet i vajzave, por jo gjithmonë është kështu. Shumë përfaqësues të gjysmës së fortë të njerëzimit janë gjithashtu shumë të ndjeshëm për këto tema dhe shumë të tjerë, edhe pse shpeshherë nuk kanë guximin t'i thonë. Cilat janë këto gjëra vajzash që djem t'i adhurojnë? Unë po ju sjell rrëfimet më interesante lidhur me këtë temë të botuar në një revistë. Thashe themet, shokët duhet ta dinë se sa e keqe është partnerja. E kush tha që vetëm vajzat merren me thashe theme? Djemtë kanë treguar se janë më të zotët në këtë drejtim, edhe pse hiqen sikur nuk janë të tillë. Shumë djem pëlqejnë të bëjnë pazar, por askush nuk duhet ta di. Nëse më parë ekzistonte një diferencë shumë e madhe mes djemve dhe vajzave për sa i përket pamjes jashtme, në ditët e sotme ajo sa vjen dhe zvoglohet dhe më shumë. Mos na thoni që nuk i keni parë qendra tregtare në Tiranë të mbushura nga djemt. Kërcimet seksi aq më tepër pasi kanë pirë disa goda alkool. Këtu na pëlqen, sa të lezetshëm bëhen kur bëjnë kërcime të tilla. Për këtë nuk kemi kundërshtime, le të na e heqin ekskluzivitetin. Djemt besojnë fort se nuk ka asgjë më të mirë pas një dite të vështirë se një dush dhe një gotë verë. Pak nga pak po marrin edhe nga zgjuarësia jonë. Shaka, për ne vajzat kjo është ideale, ja që qenga dhe për meshkujt, edhe pse na bëjnë sikur futen në vask vetëm se i detyrojmë ne. Maskat në fytyrë. Nuk dim ta themi nëse duken bukur apo jo, por ja që jo vetëm vajzat kujdesen për lëkurën dhe kjo është gjë shumë e mirë, le ta bëjnë atëherë kur ne nuk i shohim. Ata vdesin të qëndrojnë me duart në bel. E keni vënë re? Nëse i hidhni një vështrim mënyrën se si djemt qëndrojnë kur presin me duart në bel. Edhe këtë e bëjnë si ne, megjithse duket shumë ndryshe tek ata. Nëse ua themi kurse si nuk e pranojnë. Adhurojnë kokteilet e vajzave të ëmbla me copa frutash. Dua një koktejl të fort me alkol, okej, kështu do thot. Nëse ne porosisim një koktejl pa alkol dhe fruta, të njëjtën gjë bën dhe ai. Jo. Zduket se kush është mashkulli këtu, prandaj detyrohet të marrin një shumë të fort me alkol. Burrat gjithashtu shikojnë komedi romantike. Për të qenë të sinqert, her pas here ata derdhin lot, vetëm se sigurohen që ne të mos i shohim. Ju mund t'jeni i sigurt se burrat nuk do ta mohojnë vetë kënaqësinë e krijimit të një fotoje të mrekullueshme. Okej, këtu nuk ka asgjë të keqe, e bukura i pëlqen gjithkujt. Edhe meshkujt këndojnë në dush. Këtë nuk e mendojmë dot si duken teksa këndojnë në dush. Adhurojnë për qafimet. Burrat nuk mund t'ua tregojnë këtë, po për qafimi është provuar dhe të zgjat jetën dhe patjetër ju jep dhe shumë gëzim. Shpesh ne vajzat jemi pak egoiste dhe duam vetëm të përqafohemi, por fundja ne e themi që na pëlqen kjo gjë. Meshkujt nuk e pranojnë.